Përshëndetje nxënës të dashur. Mirë se po takohemi përsëri në zhvillimin e njësisë së radhës në lëndën e gjuhës shqiptare, klasa e 3. Njësia të cilën do ta shpjegojmë sot së bashku është: On vazhdova rrugën. Do t'ju kërkoja juve që ta hapni librin e gjuhës shqipe, faqe 137 dhe të përcjellni së bashku me mua. Po pres disa sekunda derisa të mendoj që keni hapur librin. Deri tani besoj që veç e keni bërë. Para se të fillojmë me zhvillimin e njësisë së radhës, do të bëjmë një parahyrje, do të bisedojmë pak së bashku. Çka mendoni ju, me çfarë udhtoni njerëzit në kohën e kaluar? Besoj që edhe nga mësuesja, por edhe nga prindërit e gjyshrit tuaj, keni dëgjuar fjalë të ndryshme se me çfarë kanë udhtuar njerëzit në kohën e kaluar. Me siguri që ju kanë treguar që njerëzit në kohën e kaluar kanë udhëtuar me këmbë, sepse nuk ka pasur pjete të tjera me çfarë të udhtonin. Pastaj, duke u zhvilluar nga dal, ata kanë zbuluar se ata mund të udhtonin edhe me kafshë të ndryshme. E kanë përdorur kalen, e kanë përdorur gomaren, mirë po dhe devën. Këta e kanë përdorur edhe për të udhtuar vetëm ta, mirë po edhe për të bartur gjësende të ndryshme. Pastaj, duke kaluar koha, njerëzit e kanë zbuluar rrotën. Kur e kanë zbuluar rrotën, ata me njëherë kanë filluar me ndërtimin e karrocës. Mirë po njerëzit atëherë nuk e denin, edhe karrocën pasi që e ndërtuan, filluan ta tërheshnin vetë. Pas disa kohësh e zbuluan se karroca është më e lehtë nëse ja vendosin kafshët edhe kafshët e tërheqin atë. Duke u zhvilluar njerëzit e zbuluan lokomotivën me avull. Ju jeni pak të vegjël, por besoj që keni dëgjuar për këtë. Pra, filluan të udhtonin edhe me tren. Treni ishte edhe më i lehtë se sa karroca tutash me të, sepse edhe bartje më shumë gjëra edhe udhtimi ishte më komod. Pastaj zbuluan veturën, filluan të udhtojnë me vetura të ndryshme. Sigurisht që vetura dallonin shumë prej veturave që ju i njehni tani. Mirë, po nëse i pyesni prindrit tuaj ose edhe gjyshrit, ata besoj që ose kanë ndonjë fotografi ose ju tregojnë vetëm me fjalë se si janë dukur veturat në të kaluarën. Pastaj njerëzit, duke u zhvilluar njerëzimin, zbuluan edhe anijet, filluan të udhtonin me anije, si dhe me aeroplan. Të gjitha këto lloje të udhëtimit janë shumë të këndshme, edhe do të ishte shumë interesante nëse do të kishit mundësi që të provoni njërin ndër to, secila në fakt. Mirë. Unë vazhdova rrugën. Ju kisha lutur që tani ta përcjellni njësinë më simore së bashku me mua. Që mati ne udhtonim me kalë. Automobila nuk ishte atëherë në Shqipëri. Edhe tren nuk kishte. Në fëmirin time udhtohej me kalë, ashtu si që tregova. Të mdhenjt udhtonin hipur në kalë, por ne të vegjlit na futni në për arka pak a pak. Ne i shtronim mirë me jastëk dhe renim si në kuti. Kolovit ëshim për mrekulli. Do t'ishte eksperiencë për voj shumë interesante, po ta provonim edhe ne të futeshim në ato arkat pak a pak. Imaginojeni si do të ndiheshim, apo jo. Po udhëtonim prej Elbasanit në Qokës. Ishte vjeshtë. Koha ishte e bukur, vetë se bënte pak ftohtë. Bitelat e telefonit shihnin me qindra dallëndyshe, që linin viset e ftohta dhe nisëshin për në viset e nxehta. Qindra cicërima zhurmuese mbushnin qiellin e kaltër. Telat e telefonin nxinin prej tyre, ashtu si kundër zbardhonin në dimër, kur ngarkoheshin me borë. Ato trembëshin her pas herë nga këmborët e karvanit, që nuk pushonin sërëne. Pa pritur disa dallëndyshe ranë për dhe, si kur t'ju ishin tharë krahët. Hysa, i pari qira gjenjeve, rendi i mori dallëndyshet e rëzuara
dhe mi solli mua. Ishin tri dalëndyshe të zeza me barkun të bardh e aty këto si me të koq e boj hire. Fletët u kërcet në si kartë. Qenë kanë të gjalla, bërtita unë nga gëzime. Qenë kanë të gjalla nën. Dalëndyshet të trullosura dhe të vrara nga të rënët, filluan të amernin vetën nga dalë. Për çdo lëvizje, unë lëshoja nga një klith në gëzime. Dalëndyshet rahën krahët, më shpëtuan nga prehre dhe dalën fluturin prej arkës. Asë që i pash mirë se si shpëtuan, veç kur u zhdoken midis një tufe të madhe dalëndyshesh që fluturuan mbi koka tona duke cicëruar. Karvani zuri të este për para. Unë vazhdova rrugën i gëzuar. Besoj që e keni lexuar një simsimore së bashku me mua, apo jo? Nëse është kështu, sigurisht që disa prej fjalëve të cilat janë përmendur aty keni të panjohura, apo jo? Qomote do të thotë shumë kohë më parë, në kohën e kaluar. Në moshën e fëmijërisë, këto është fjala për kohën kur isha e vogël, kur ishte autori i vogël. Kolovitën do të thot lëkunde nga njëra anë në tjetërën. Këmboret e karvanit, mjetë tingëllus prej metali që u vjetë në, në qafë kafshëve. Besoj që këni parë kafshë të ndryshmet të cilat e kanë një loj si zileje në qafë. E për këtë është fjala. Qiragji, aj që mbarë nga rkesa me kuajt e vetë. Është fjala, do më thonë, në këtë njësi. Sepse në të kaluarën, nuk ka pasur mënyra tjera se si t'i bartin nga rkesat, nuk ka pasur vetura, kështu që ata që kanë pasur që të bartin do një mal, do një gjë të rënd, kanë marur me qira kuaj që t'i bartin ato. Rënd, vrapoj, kart do të thot letër, klith, thirja, rak krahet do të thot tund apo përplas krahet. Tani, është koha që së bashku të bëjmë një analizë të tekstit. Mirë po, nuk do t'i tregoj të gjitha, sepse këto ju do t'i plotësoni në fletore, këto tollumbace që unë i kam paraqitur këto. Pyetja e parë në tollumbacën e katërt thotë, për çfarë flitet në këtë tekst? Besoj që teksti ka qenë i qartë, po në qoftë se keni pasur të qartë, atëherë lexoni edhe një herë. Mirë po, e dini që flitet për kohën e kaluar, për një udhtim që ka bërë dikush me dikë, nuk dua ta sqaroj më tepër, sepse jo e shkruani vetë. Me së u toni njerëzi që mote, vetë se sharova, thashë njëherë me këmë, pastaj me kalë, e tjere. Rikujtojmë një sinë. Qëfar shohin u tarë gjatë rrugës? A din ju qëfar kam parë? Me siguri që ju kujtohet. Kam parë shumë dalëndyshe. Qëfar ndodhi pa pritmas? E tash, sigurisht që e dini, sepse ajo duke se ishte pjesa më interesante e këti tregime. Disa dalëndyshe ranë për dhe. Pse shkrimtari thot, unë vazhdova rrugën i gëzuar? Qëfar me ndoni, pse thot? Sepse, është e qartë, është shumë i gëzuar që dalëndyshet ishin të gjalla dhe ato mund të fluturonin për sëri. Mirë, këto i vizatoni në fletoren tuaj të lumbacet edhe pastaj përgjigjeni në pyetjet. Këto unë kam bërë edhe një 5 vargësh për dalëndyshet. Besoj që shumica prej jush keni pasur rastin që këtë lloj teknike ta bëni edhe në klasit tuaja me mësueset tuaja. E dini që në fillim duhet një emër, apo? Atëherë emrin unë e kam marrë dalëndyshet. Pastaj, pjesa dytë duhet 2 mbi emra. 2 mbi emra për dalëndyshet. Për cilësin e tyre, sepse mbi emrat kemi thënë që tregojnë cilësin e emrit. Atëherë, dalëndyshet janë të bukura, asë që diskutohet, si dhe janë shtektare, sepse shtektojnë nga vendet e ngrota në vendet e ftofta, nga vendet e ftofta në vendet e ngrota, më falni. Pastaj, pjesa e tretë janë tri folje. Folje tregojnë veprim, kemi thënë, kështu që tregojnë veprimet e dalëndysheve. Dalëndyshet pluturojnë, dihet. Shtektojnë si dhe vizitojnë, sepse ato ku ndërrojnë vendet, do të thotë vizitojnë shumë vendet të ndryshme. Pjesa e fundit është një fjali.
Dallën dyshet janë lajmëtare të pranverës. Kjo është më se vërtet, apo jo? Sepse, ne sa po i shojmë dallën dyshet, e dim që pranvera po afrohet. Si dhe sinonimi, dallën dyshet janë shmend. E din, apo jo? Besoj që e keni kuptuar njësin mësimore. E tane, detyrë shtëpije. Lexoni tekstin në librin e gjuhës Shqipe, faqen 137, gjej foljet në kohën e pakryer dhe nënvizoj ato me ngjyrë të kuqe. Besoj që e kuptua detyrën, apo jo? Dhe për fund, si gjithmonë, jeni të mrekullueshëm. Vazhdoni kështu. Miru pafshim.